Po tani, tani po të bëj një pyetje për gjithë ata të cilët sigurisht janë në punë, kanë kolega afër. Tani thot, antibiotik, hudhra dhe qepa janë shumë të mirë, absolutisht, edhe me shihen e kanë shumë mirë, po si mund ta konsumoj unë që të jetë antibiotik dhe mos të ketë erë shumë? Ka ndonjë sekret ose një formulë sekrete? Për shembull, ne ju themi shumëbisi aspirina të vogla, përzihej me pakos dhe pihet parë këtë. Gëlltite, pa e coptuar në përdhëm që të mos na lërë atë aromën. Ajo, atë aromën do të lëshoj as në stomak, po duke ikur, duke hyrë aty në pjesën e duodenit, duke vazhduar në zorët e holla e merat. Andej, ajo nuk ka as aromë, as gjë. Pra e presim hudrën e copat të vogla, si aspirin, e fusim një gotë kos? Të vogla fare, një lukë gjele me kos. A, lukë gjele. Dërko që hahet mëngjesi, kjo është e para. E bënë mëngjesi, kjo bët esëll? Për para mëngjesit, apo gjatë? Jo, më ndërkohë që po ha mëngjesin, këtë mere me lugën e parë. Një zgjedhje, ndo një kombinim, e kam dëgjuar dhe këtë kombinimin me mjalt. Mund të bëhet me mjalt, atëhere, më duket se ka rezultuar shumë magjike, përzirja qep hudhër, ginger, jambal dhe mjalt, përqetësimin e kolës, në mënyrë absolute, dhe një kosisht, për këto inflamacionet e mushkrive. Por, sigurisht që jep rezultat edhe në përmirësimin e mirë të qarkullimit të gjakut.